Pas nisjes së punimeve për ndërtimin e ujësjellçet në njësinë administrative Rrethina, njësor investimesh, kryesisht në infrastrukturë dhe ndriçim, janë në proces. Administratori Gjyrel Hasaj tregon mbi ecurinë e këtyre punimeve. Aktualisht kemi 3 investime që do zhvillohen në rrugën Mark Sadiku në fshatin Bleran, rrugën Hysaj në fshatin Golem dhe në rrugën Pjetër Ushi në fshatin Grud, që përfshin dhe rrugën e Varrezave, pjesë të këtij segmenti. Jemi duke punuar në ndriçimin e rrugës së Hotit deri në Postrip. Po punohet aktualisht dhe një kanal vadic në fshatin Hot dhe pastaj presim që të vazhdojmë punimet në fshatin Bardhaj poshtë në një kanal vadic. Njësia administrative Rrethina ka rreth 30.000 banor dhe është pjesë e njësive më të mëdha në Bashkinë Shkodër, ndaj edhe nevoja, por edhe impakti i këtyre ndërhyrjeve është i madh. Ne jemi munduar që pjesën ku kemi pas problematikat me të mëdha të përqendrohemi. Njësia është një zonë shumë e madhe, por po prekim në pjesët më problematike dhe impakti normalisht në pjesët që po investojmë shumë i madh. Me miratimin e buxhetit të ri në fund vit, kjo zonë pritet të ketë të tjera investime, ku ura e Bardhajve mbetet prioritet.